Në Serbi është sulmuar një shtetasi Macedonisë së Veriut së bashku me familjen e tij përderisa po udhëtonte për në Zvicër, ku jeton dhe punon për 45 vite. Persona ende të panjohur me një vetur tuareg me tabela të Gjermanisë kanë tentuar që ta ndalin dhe ta sulmojnë duke i dëmtuar edhe veturën. Ai thot se gjatë një kontakti me ta, ata i kanë thënë që të ndale duke i drejtuar me fyerje nacionaliste dhe kërcënime për jetë, se do ta thernin me thik atë dhe familjarët që i kishte me vete në vetur. Kështu së paku, thot Ibrahim Zenuni, i cili rastin e denoncoi në televizionin Koha, i cili thot se së bashku me familjen e tij janë terrorizuar nga ky sulm. A mund të na i rrëfeni pak ngjarjen, të na i tregoni në detaje se çfarë ka ndodhur dhe si faktikisht ju kanë sulmuar dhe u kanë, si shtatë ju pak më herët, ju kanë terrorizuar gjatë udhëtimit tuaj në Serbi së bashku me familjen tuaj? Si gjitha unë e kom më thonë gjithmonë në për Serbi, deri tash nuk kom pas probleme asnjëherë, kurse kësaj herë i kom ra edhe rrotën Beogradit rrugës të re, edhe kur e kom kalu rrugën e re, kam pas afër kufini 80 km afër Zagrebi, kufinit Kroacis, era aparatit një gjip, taura, VW, e gjira akon e kaft e hapur, dhe me drita në plege që me undalu edhe afroke afer, edhe im shojke me grushta kombi. Mirë po e roke edhe njerë pas qire, po e roke edhe unë e duarën aty, aqë afer i mikor, edhe unë i kom thonë gjuhën sërbe, se qka jetë e lipë. Tha, unë e jom ka lipi, tha, shqiptar me thera. Edhe nalli, tha, në një farë benzinske, e pa njohur që nuk nalli në në kurë ati. Dhe, gjithmon, në ka marë rrugën gjatë me në dalë. Ne jemi më shef mas kombive, mas kamionave dhe një autokuzi. A i kaloi ke nënën e gjatë, autokuzi në dilke para dhe koqit ke prej 100-0. Lëndim nuk kemi, mirë po, që vjen familje treja që nuk e njohën gjuhën, u bëj apel që mës ndalohen nëse e kanë këtë rast, ma te e për e bëj, që ato që vjen nesër dalën kret, është dita e funit e pushimit, u bëj apel që janë më njës dalën, jese rrotën të bindikë. Zenuni thot se rastin e ka denoncuar në policinë e Kroacisë dhe se tani më ka filluar procedurë edhe në Zvicër. Ai u bën apel shqiptarve që të kenë shumë kujdes gjatë kalimit në përshtetin sërb, ndërsa në rast se ekziston mundësia të mos futen fare në Serbi. Po të ishin ndalur, çfarë mendoni se kanë qenë pretendimet e tij t'ju grabis? Me u pas ndalu, në kishë pasu si kur ato vlazi që na imitën para tre javë. E njëta do t'ishte. Herën tjetër, kur do të vini në Macedoni, nga cila rrugë planifikoni të vini? Po, unë e planifikoj ka Spliti për Malzi edhe Kosovë. Edhe ato rrugët, po, në i regullojmë se ndryshe nuk shkono se ka Shqipëria. A mendoni se ngjarjet e fundit, zhvillimet në Kosovë, kanë diku që të acarohu këto marrëdhënie? Po. Kretë o qaja. Ama ne nuk jena fajtuar për ato, asë Kosovarët nuk jenë fajtuar. Zenuni thot se ka më shumë se 45 vite që ka kaluar këtë rrugë, ndërsa thot se kjo është hera e parë që i ka ndodhur diçka e tillë. Si pas ti, situatet e këtila kanë filluar të marrin një honë më të madhe pas ngjarjeve të fundit në veri të Kosovës. Zenuni shprehet i shqetësuar në lidhje me sigurinë e tij dhe të familjes e tij, përderisa thot se në rast se do të ndalej, do e kishin pasuar tragjikisht të gjithë antarët e familjes së tij, pasi që qëllimi agresorëve në këtë rast ka qenë neutralizimi i shqiptarëve që po kalonin në atë vend.